Një ditë pasi Këshilli Bashkiak i Durrësit vendosi shtyrjen e pagesave të detyrimeve vendore për biznesin, shqetësimi te tregtarët vijon të mbetet i njëjtë. Me një vendim të datës 12 mars, kryebashkiaku i komanduar Julien Varfaj vendosi që tregjet industriale do të qëndrojnë të mbyllura si një mas parandaluese për përhapjen e pandemisë së COVID-19. Luan Faruku, i cili prej 20 vitesh e zhvillon aktivitetin e tij në tregun e lagjes numër 17, shprehet për mikrofonin e Adrianet se gjendja aktuale i ka krijuar shumë vështirësi. Unë jam krye familjar, jam veti peshti, do më thonë, të pa punë. Ne problemin kryesor kemi që të në paguat paga e luftës, se jemi krye familjar, jemi të pa punë, edhe kemi shumë probleme, shumë halle. Kërkesa e tij është rihapja aktivitetit duke zbatuar rregullat e përcaktuara nga qeveria shqiptare. Ne kërkojmë mrena mundësive që mund të ketë shteti, Ministria e Shëndetësisë, që të na hapet tregu si vend pune me orar të reduktuar, nga ora 8 maksimumi deri në 12. Ne do të shërbim klientit me maska, me dureza, me disinfektues, edhe shteti mund të marrë masat e veta. Pak ditë më parë, sindikata i drejtoi një kërkesë institucioneve për rihapjen e tregjeve industriale në Durrës.